Nëse tentohet ndryshimi kufive të Republikës së Kosovës, atëherë Ballkani do të pësoj dridhje. Kjo porosi del nga studimi publikuar rishtas në New York nga Instituti East-West dhe Komiteti Kombëtar për Politikën e Jashtme Amerikane. Dokumenti 20 faqe është titulluar Koha për veprim në Ballkanin Perëndimor, vend ky që jep shtet ndërtimit të Kosovës dhe rrezikut potencial që ky vend të mund të hyjë në status quo. Andaj përpilusit e studimit, në mesin e të cilve dhe Cameron Manter, ish ambasador amerikan në Serbi, thrasin Washingtonin zyrtar të veprojnë në pajtim me Bashkimin Evropian. Nuk është e qartë tani se liderët e Serbisë mund të dalin me një propozim që nuk do të mund të provokonte kundërshtimet e forta në Kosovë. Sidoqoftë, në çdo mënyrë që do të ipte sinjale se kufijtë e Kosovës janë të paqëndrueshëm dhe të negocueshëm, kjo do t'i dëmtojë fort kufijtë e krejt Ballkanit. Dokumenti i cili është vetëm këshillues për administratën amerikane sjell detaje tjera pikante. Aty tregohet se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka përmendur si ide finale të pajtimit me Kosovën shkëmbimin e territoreve. Por si pas profesorve me nam Amerikan, kjo nuk mund të ndodh as tani e as në të ardhmen. Gjersa në një pasazh të qartë, rekomandohet që Serbia të pranoj shtetin e Kosovarve. Shtetet e bashkuarat e Amerikës duhet të inkurajojnë bashkimin Evropian që t'ja rikonfirmoj Kosovës rrugën e saj të qartë drejt antarësimit në BE, edhe pse shumë shka mbetet për të bërë. Kurse duhet qartësime për Serbinë se për të bërë antare e BE-s, duhet t'a pranoj Kosovën. Kështu i bëhet të qartë Serbisë se po u antarësua një herë aty, s'mund t'i bëj Kosovës të obstruksione. Sa po Prishtina dhe Beogradi të firmosin dokumentin, këshillohet që NATO bashkë me ushtrinë amerikane të mos kenë prezencë të përhershme në Kosovë. E kështu mbrojtja e territorit duhet t'ju lihet në duar vendorve. Tutje NATO duhet të punoj me Kosovën që të ndërtoj kapacitetet e saj të mbrojtjes ushtarake. Kjo në mënyrë të vogël me armatim të lehtë. NATO duhet të jetë përgjegjës në mbikëqyrjen e kësaj force mbrojtëse kosovare. Në këtë dokument dhe në mënyrë vizuale tregohet lidhja Kosova-Amerikë. Kjo derisa prezentohet Prishtina me statujen e ish-presidentit Bill Clinton.